Megjithëse Arben Ahmetaj është larguar nga Shqipëria në drejtim të paditur, prania e ish zëvendës kryeministrit në parlament u ndije më shumë se kur. Opozita kërkoi futje në rendin e ditës të raportit të Këshillit të Mandateve për t'i dhënë Spakut autorizimin për arrestimin e Ahmetaj. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, nga fortoria e kuvendit, akuzoi majorancën se kanë ndihmuar ish zëvendës kryeministrin të arratiset. Figura e dytë të narkoqeverisë është arratisur, pasi ka vjedhur dhe vetëm vjedhur si gopsek, janë bath, në vend se të ndalemi, të diskutojmë për të ngjarje që të i kalon çdo për mas, iken dhe informoni qitiki, sepse 4 orë pas se t'i vinte parlamentit njoftimi, a ju mori lajmin dhe ishen kakavi, e përcollët i Damjan apo jo atje, më thuj pa këtu, se dikush e përcollët atje, i theti apo jo ati, të lënë raja, e njoftove gja apo Xhaferi. Në drejtim të paditur ishte larguar dhe kryeministri, ndërsa opozita kërkoi që Edi Rama të ja përgjigje në kuvend për skandale që kanë përfshirë qeverinë dhe partinë e tij. Edi Rama fshihet pas Rahman Rajës për rastin e Krujës dhe fshihet pas Ben Ahmetajt për rastin e inceneratorëve. Pezullohet seanca plenare dhe t'i kërkohet kryeministrit të vijë dhe t'i jap llogari. Kjo është një kërkesë pa bazament, ka sfond politik. Por kurse si, bazueshmëri në kushtetut. Nëse ka një çështje për cilën nuk na kompleksoni dot, është raporti ynë me drejtsinë. Ju me të gjithë, qetësoni. Ju me të gjithë, faleminderit shumë. Por majoranca vijoi me kokë forci të refuzonte ndryshimin e rendit të ditës. Ne jemi dëshmitar të pohimit drejtuesit prokurorisë Arben Ahmetaj gjatë kësaj jave, ka tentuar të intimidoj dëshmitar. Ka tentuar të prish prova dhe ju po bëheni bashkëpunëtor në krim. Të shtohet si pikë parë heqja e imunitetit për Arben Ahmetajn. Zoti Barda, ju sqarova që nuk mund të hedhim në votim një çështje që nuk ka lënd. Dyshimet se kërkesa e SPAK për Ahmetaj është zvaritur nga socialistët, i përforcoi edhe deklarata e liderit të opozitës Sali Berisha në oborrin e kuvendit. Kryetarja parlamentit deklaron se ka marrë vetëm të hanën njoftimin nga prokuroria speciale. Deklaron se ka sjell të premtën në parlament kërkesën për arrestimin. Tani kush gënjen këtu? Kush ja fshehu asaj? Por ajo është vetë në këtë aferë.